Suste, Mari, suste, qke për tekte sonte. Suste, Mari, virane, qke për tekte sonte. Suste, Mari, suste, qke për tekte sonte. Ui! Vore pa i? Si shkove? Qa bën? Si je? Mirë. A je mirë? Si ke qënë? Tu lë, tu mërzit? Si jam mërzitur fare, ullu. A? Ullu. Si urdhën. Hape. Ke pru birek? Na, qa janë, birek? Qo? Uj, non. Që me që të gjekë e tre? Ja, do të tregoj unë se që janë ato. Për para se të flasë, piqik. Jo, jo, se presi jëmë në rartë punës. Ure, piqik, po të them. Mu ma bë laf me njëri, ha? Dakord. Ta i pipe ato? Po, qishë? Ato janë të tua dhe janë vetë për këtë muaj. Ashtu? Pore. Po qishë si unë për këtë muaj? Që janë për këtë muaj? Si për këtë qishë të zëbëj unë? O ta i pun kam e ndosur që nga dhe sot edhe tutje ti të kesh një marrëdhënie me mua. Kem marrëdhënie me te? Po. Sa të dush të e me? A në më mori me edhe se të bishë dashurimet pa më. Edhe mua më mori mëndja që të bishë dhe akort. Po dhe? Po he. Më të gjo me vëmëndja. Po si, e. Pash zëtin atë të pothi pak me qënë se e paske këshu si. Po prit njerë, më vonë. Më vonë? Po. Merë. Po ta i të gjo këtu. A. Sa herë që ju të bëni do një operacion policor, po? Ti tak vllajin telefon, do më lajmërosh për çdo gjë. Dakord? Për çka të punë? Po. Për informacione? Pore. Po që ishtë thumë ti a vllaj jetë mi, po unë jëmë polici ma impotent të uajte. Më important? Po, që ashtu mo? Të më zonë vetëm të tap informacionit po, të marë? Po, ti më jep informacionin, unë të jap lekun. Ha? Të pëlqenë, ha? Ashtu, ha? Ta im në qofë se ti punon mirë, 2 milion jam pak. Do marrësh 3 milion, 4 milion, mund të vej dhe 5 milionëre, po të kesh rezultatet të mira. Vërte, ha? Por e vërtet. Qështë rezultatet dhe ti api u këta rezultatet? Për atë pun për 3 milion? Dhe shtetin unë, he he. E tja. Të kam thënë do njerë që po pëlqenë shumë. E në të imë pëlqenë shumë e jetë a ime e tesoro. Edhe ti mua pëlqenë shumë, tani ajde ndrojmë pak numrat. Si urdënonë? Hë. Nama tondin. Ja ku e kje numrin tim këtu, registroj e emrin. Qi, si e kishe të qi, qi? Qi, qi sa tëme. A me ta hese të poeta mo? O taj, po ti qi që do e vësh, o do la fuzësh në burg që ti ka parë. Ai, po. Po, pra, puno pak me mënd. E gjeta. Hë? Dhe ta ve bireku. Po ti e i zgjuar, pra ndaj të përqeju. Je si të zoro me të të puqi pak. Rezultate, taj, rezultate. Taj. Ha. Unë s'po t'a vët aji, po t'a vët trangulli. E, jetë e zorë, se këtë këshumë flerin, vërë trangull, vërë trangull. Po prandaj se dukesh. Shumë merë. Dë gjotani, ha. Numrin ti me ke, numrin të ndë e kam, po? Bashkë ne të dy do flasim e kode. Ose do folim telefon? Ure, në telefon do flasim të moj që trupin e kjo. Po. Do flasim telefon, po do flasim e kode, o vla. Me kode? Mos na kuptoj njëri. A. Për shumull, ja ta shpjegoj unë tani. Po. Për shumull, do dilni ju për operacion për kokain? Po. Tak, vlajnë telefon ti, dollën për bjurek me gjizë. Bjurek me gjizë? Po, do dilni për operacion ashashi. Telefon, bjurek me spinaqë. O... Vete, një minutë se unë i ha me qip dhe matë direkt tani. Po jenë në vete, ti ta pëtëve më interesonë mua se qa bjureku ha ti, jo. Ue, lele, shta e ma... Ue, sa e rezikshme më vraftë zëti. Ue, si që ka kjo. Ha. Dakord, jemi shumë dakord, shumë dakord. Jemi shumë dakord, pra. Po, dakord. Qa do të më puthësh? Ta hajtë e di vetë, mo. Kur të më japësh rezultate të mira, atëherë do më pudhësh mua të iki vllajt tani. Vërtet, ja, hik, ja. Edhe puno me mendjen në kokë. Si urdhnon. Kam besim te ty. Rezultatet. Hec. Liga. Hajde. Ciao.
E të i bëgjeli të ardita ta hash birekun me pizza. Një ka se mprejo një minutë. Po ky Taipi nga ka vajtyre. Kjo është diqme ndërfare. Bureku, thot. Pa, të... Aj lojtur, aj lojtur. Alo! Alo! Bureku jam. Kjela vose. Bureku! Po pra, jam Bureku, po të thëm. Kështë Bureku e tje? Po pse, flet Bureku e? Ore, jam Bureku, po të thëm, o vla. Po qili Bureku e tje? Bureku me gjiz, apo Bureku me presh? Ore, trangu! Ura! Të gjohë këtu mos u bëj trash, tani do njëse një për Bureku me qep, apo për Bureku me gjiz? Jo, do njëse për përshesh me trana. Po ne po na duan mendja moj se kemi një 100 operacione për të bërë, ti më thua këte ande. Po i kore pjerdu tani më nga lërë hatë, nga lërë në halin tonë, në punën tonë. Të lutem shumë tashi. Po nere kemi operacionin bolla e zezë, kemi në gjirokasë. Kemi e bardha jeshile, e bardha jeshile, kemi në lushtje. Të lutem shumë tani. Bolla nara nara, fshisht të dalë për para, e kemi në Shkodër. Kalamani pashtaj ka vajtur në Karaburun atje me operacionin që është ajo pelikani i Karabastas. Po të ashtë tutem shumë dhe, të ashtë do vemi përseri në Durës, ashtë në Darkë. Për qa do vini në Durës? Operohet halla ime, dhe gjove, nga Thjamfi. E, aha. E keqja nuk është tu, e keqja është se ne kemi spionin brenda ti. Të tërë operacionin dhe konspirojnë. Du e gjetur se ku spionon këtu, se vemi dhe atje dhe pashtaj kur këthemi, këthemi me duar bosh. Kjo është e keqja, pra ndaj po të them. Mirë dhe gjo këtu. He. E ke halal atë qesën e zezë që t'kam lën aty. Qesën e zezë? He. Burek. Ljeke! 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 Ljeke, ljeke, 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 ljeke! Tere, ljeke, tere, ljeke, ljeke! Tere, tere, ljeke, ljeke! Ljeke, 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 ljeke! Mere këte? Shiko, shiko. Dembër qesëm? E kam me gjithë zemër. Do t'u blesh kalamajve në një për vitin e ri. Bajat. Me ti bilet? Qalla thoshe, për vitin e ri për të vebruaj. O e shefa teo, atëve, bjere qesën këtu se ma ka dhon një taj më e të zora. O ka dhon një taj ose. Baj dashtore ti, unë bombaj leke. Leke, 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 le